Qimi, dhe qimi. Po. Ej, mos A lese, Dunia, s'ka gjë. mos Hajde pa afro këtu me pa njerëzit. Njerëz. I tash. Goca ma një brikejde. Po lëmë shumë. Njerëz. Njerëz, shifeni pak macën. Pst, pst, pst. Do bëj hunën, do bëj hunën këto ditë. A më më lën atë hunën. Preke hunën. Vllai im, po, është vllai musliman. Thjere. A, vllai jo, sot. Po, më. Qa the? Po, vllai jo. Ai e vllai im musliman. Foli pak tyre. Foli Po, pak. vllai jo musliman jo. Bravo, respekte, bravo. Mac? Po thashë se më çavë dorën budallai që. Kena bëj krysh. Maj, maj. Kena bëj krysh. Ndërkohë ky që nuk mban macën e vet në shtëpi këtë, e mit macën e pu. Kjo është macë, është e bukur. Kush i ka? Kush i ka më të mira thoj? Kush i ka? Kush i ka? Sa Kjo bukur është apo kjo? macja. Morba. Kjo është mace Fires, por që se dini. Kjo me Kjo tatu. kryshi im. Kjo me Kjo tatu. është mace Fires, por që se dini. Do ta çiftëzojmë me mace. E zeza thojnë. Kjo për dorën tënde. Të ti zezë e ke. Sa gjatë i ka bërë kjo? Firi është vllai im, kjo është mace Fires, por që se dini. Tren. Ua, sa po këqime. Me mace. Ua, sa më ka tren. A si na ke hoteli këtu. I ke mos të da çaj synin. Lena. Ej. Oh. Iku se e po këtë. Çemba me ej. Shima këtë lesh. Ef, lesh, lesh, U bërë lesh, me bërë lesh, qavës. si e boti. Lesh, lesh, bërë qavës si të kesh. A këtë se mirë për sa. Sa të vogël e ka dorën, shife. Respekte brother, brother. Bum. Shkun, do drejt shkun. Kush është indiani? Dashnora ime. Gjëja nusës, nuk shoqës. E kam këtë punë, këtë gocën këtu, e kam shumë për zemër, pse do thoni? Se bim shumë njerëz afër njëri tjetrin. Respekt dhe për këtë dorë. Mos i bë kishin e mesit, se kena njerëz tënda. Jo, nuk është Ah, Respekt dhe për këtë darën tjetër, goca më e mirë për i krejtve. Qisha motrën. Motër shi, mo motër shkardhim, mos më gjyj mu kuror, o pidhrëpsh. Gjyja kësaj kuror. Ma Kur i kam gjyj. kuksion nënë motrës, jam mu ke hotel Oruçi. Jam mu ke hotel Oruçi jam nënë motrës, që ku është? Që? Por dormira, Sigur jam. shi sëritë mu masë, shife që sëritë mu. Ore ke ti përse? E ndjej që jam robi mirë për naj. E normal. Gjumi, gjumi. Në Hajde, Ksami, më afro, thot më një, afro. thot një, Si shef Ksami, më mirë. thot një, Ksamili, Jo, se je bë këtë qime. pastrore. Po shimi jonë, se sa është qa. Që mos hyn gojë. Sa i goditur Që ngoj. është trupi. Që ti ngoj? Ej, mos foli budalliqe, ju lutem shumë mos foli budalliqe. Patriote këtu, patriote ime kjo. Kjo është patriote ime, kjo është nusja, kështu shoqja ime. Që the? Kapeni pak meme, rrifet fire i Kam laj. alergji për macet. Kapeni meme, rrifet fire i laj. Respekte për gjithë Kuksion, ndodhemi në Kukës tani. Ju përshëndes me gjithë zemër. Kapeni Përshëndesim meme. edhe kosovarët që janë këtu që ndalojnë hajnë e pinë. Përshëndesim, E, dalim patë. përshëndesim gjithë shqiptarët dhe gjithë shqiptarisë. Respekte. A shurp të motë ta kupton kompleksi më i mirë sot për sot në gjithë republikat e botës. I ke çdo gjë me të hangër, me të pimë, me të shumë, me të me relaksime. Sa Është na ka bo zoti Si je? rresa. Mirë E jam, kena e kena çdo gjë me të hangër, me të pimë. Shife, shife që po ma... Rri, shife që mace. Që ka, kjo ka një... Hajde tjerë këtu. Na. Edhe përshëndesim edhe këtë gocën këtu që. Përshëndesim edhe macën. Përshëndesim me qokë. Mau. Mau. Po dhe që O, mace. Mau. Ma. Kjo është mace Fires, për që se di. Mau. Në Kukës jam, Kukës. Na futi I përshëndesim gjithë kukësion, kudo që janë. Bëja jetë që gjuni, më gjuni. Ka për bishtin e macës. E ka postu turist macën. Macës si Se po të bëjnë ta ka pjellë më të mbatën tatë numër plak. Ka pjellë më të mbatën tatë numër. Macën... Shhh. Macën time do e çiftëzoj me macën e thirës. E kam një që dua, si e kam që ta. Ku që ka me vete, ka i gjonë qëtu? E mo ke për sipër. Mos e qërro me macën. Me që të dur, me që të gishat, me që të dorë të bukur. Di si e kam, e? Raket e kam. Nanë e motër. Macë që fytyrë bukur. Që tha? Që ma ka po zoti rres ma në motë. Mytën ma morën vrejme në. Ej, kapin pak meme tash që rrifet fire live. Autori Ta vështu të ta bëja dhalë me ta në kësha gojën. Po vështu të më prishë flokë, si kam po me Bëj gjerë. kështu se të bësh si I egër. si kam po si qenë. I kam po si gjerë. I kam po me gjerë. Bë pak si egër me kapuç. Bëj që ka dukesh i egër. Dy pidhen rom, si një rom. Kush macja? Ma ka po zoti rres, më ka beku A zoti. i pëlqen Rolex o një? Ti bëj dhurat në gjo. Saj gocës, sa është gocë e mirë. Saj tjetës, në herë tjetër. Se s'kam thy më shumë, a kupton? Sa buka ka po make-up, shive. E ma di ti ku e ka po këtë make-up, si u besohet. Ku më? Ha, A di ku e ka po? A di ku? A doni më di ku e ka po make-upin kjo? ku? Kjo shtëpia ime. Që që ka? Ka rëp shtëpia. Oh, e vdalla. Kjo shtëpia ime ka po make-upin. E buri qiqin macën. Në Kukës jam. Buri në Kukës. qiqin. O, mos më mëqiu në. A këtë pyet? Ej, ta bënë edhe tatin macja. Shi se e them bythë. Ja këtë. Shife i që e ka që bukur fire. Kapet fire duke përdruar. E, Shife i ka që bukur macja. ik më i mo. Ky se, ky, Fire i rrezikshëm. Shife një që e ka që bukur. Ja këtë tatin. Shife që a, po më mo tani. Bëjeni pak meme fire përdhunon macën në kukën. Ma po të në të qimit në gojë. Shife që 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 po mu shife. Se mi rrezik shumë, po pash birës të falë sekonda. Kjo është e patriotja ime, po mos e shihni. Se e shoh unë, ja vetëm ka shihni, vetëm gishtat. Vetëm gishtat shihni. Vetëm gishtat. Që tha? Ja, ka po sot i risku. Hajde me ditë thonë kësha gojën tonë. Bos bravo. E, ku ishim më shoku e ku jena, ishim një hiqi, u bom një dikushi. E qa fal jush, mos ishi qenë ju, unë do isha prep një hiq. Me duke vujt. Fal jush e për zot, do të me qenë shumë mirë njohës. Apo jo? E më fire mirë? Do me qenë mirë, ja, Fire, do më gjush i tren? Ngele duke shkuar. Do më gjush i tren? E më fjere, do më gjush i tren, më fjere. Ta u zot e familje, më fjere. Qa kemi për të se gjumi? Vdek shumë për patriotën time. Oj patriot. E kam patriotën më të bukur në Oj, vend e kam. patriotën. E kam patriotën më të bukur në vend e kam. E, ishte e bukur kjo macja. Mac? Që kishte me macë? Mac? Sa i mirë jam më burra, i pash zotin tregoj pash kokë gjithëve. Kokë qa ke? Sh mos bën mërbe. E, tregoj që i ka, Je, a jam, je. a jam më i mirë në vend? Po, më i mirë Shumë për nga krejtve. Zogu më i mirë për bukur krejtve goca. është. Bukuroshe, Ku ti do bukuroshe? ose të vogël, Macës mi, a macës. ose gocës. Bebis. A më ku jeni se s'pi u shoh rrëp të motrat. Tu jam ky lokal Ruçi, o Ruçi. Tu merrem Kuks jam. Era, Erik. Ha? Si kinez, ai shife Po, flok. pra, s'të llogarit ma. Sa më trajme. Ne ka po zoti rris në motër. Që të bëri macë? Po qa mili më kush për rrugari më milin. Mini. Ku ka si shqiptarët më për të kënaqur shpirtin. O qa aromi vjen në motër. Dreq. Për djeta provoj ty që aromi vjen ty? Ua, Ose ngjori se është pa njëra më të mirë se tjetra robt e motra. Është, do bëj hunën në njerë këto ditë. Do bëjmë hunën. Do bëj hunën. Hunin e ke gjuat e Kuks jam, që ku më keni? Hunin. Që ku më keni? Do bëj hunën, një aj më thamë ne po Hunin. Te ky hotel Oruçi, më i mirë sot për sot për shtëpisë kompleksi më i fuqishëm gjithë republikat e botave. Ç'a dush ke këto plak? Mua po mi- Komplet Mua po luks. mi iket pak në zyrë tash për momentin. Po mi iket pak në zyrë. Ti ke zyrë. Do më të shoqëru. Po, po. Se jam në shoqëri me sipër. Që e di, majori? Motra agresë sot njëri. Po ka ka. Kjo është nga, Jo, kjo është nga zona ime. Këtë, ajo. Kjo është nga zona ime, kjo ka dorën si lopat. Jo. A vjen i gjë me pimë plak? Ç'do pimë i gjë? Ty që rasin. Ç'më Du që rasin? një Me Dom rëmsh. Perignon. Ç'a don llallë? Mos do kos. Më du një dhallë. Na martu, na martu piç. Ata Që u martove? Bje, që vjen dorën, që thjesht që shihen Po, po shaka njerëz se ju e dini që Shive, e kam propozuar plak e ka pranu ke unazën. E, ju e dini që kam pas të unazën se bë pak shaka sa shi I përshëndesim me të çuna tu, kupton, janë të çuna që Se vini, punojnë mos e vini mirë se e di që ku shaka se këtu. Janë të çuna që punojnë në kompleks, janë çuna flori. Ma bjen një kështu një bravo. E do pjeshë, si që është vetë. Respekt e plak, Si e përshëndesim. pjeshë se di unë, edhe unë pjeshë, Ç'a bon? edhe ju. Ose me ka fare. Mirë, që bën. E jesh na ka bo zoti rris nënë motë sa kam vujt. E, prit ta fus pa telefonin ka i kemi. Prop të bota. E, rri tash. Isha të po Do një. rrish mirë, po Po shoh i bo. do të hedhë elëm. Mirë ç'a dush. Rëndësi ka sa arrita qëllimin e jetës, bona pak qef një dy javë. Ço qefi Isha të pa, isha të pa robt e motat një video që ti në burg një anit, më kujtu burgu, më dalën syt lat. Jo, jena thjesht. Kjo E është sa vllai kam vujt. musliman. Pa, po, tregoj ti për vllai, ti po, hajde. Ç'a the? E ti shpirt jep që ka vujt. Oh, ej, Ah, zoti ba. do pushosh? Si të vinë njërat në këtë jetë. Po, Si mos e kam vujt 12 vjet, o i shik. do fush prap, do vish prap, do vish prap. Si më do të prap. Që ma njëlli burgun rob. Do i them Orianës ndezi qeri. A i do ardhi Kuksion, ku janë Kuksion, ti përshëndesim, se jena qëtu ke ky hoteli, Oruçi. A kona një ashtu vini? Po. I 7000 veta në në motër, më do të më ardhë paktën paktën një 10 veta. Po ty. A, Se kush je ti Putini? si ja futëm portër. Ej, rri mirë, se të vras. Sa është gocë e mirë kjo më rëfshia. Ore, Ka blej pa, ka blej një kështu që quhet kjo pellusha? Pelush. Si që pellushi kam? Është si ma, mac, hajde. O pellush e re pellush. Ai, s'e Bythën ty unë të ta mush. E përshëndesim me këtë djalin sa do na prush, do na bësh shërbim, më shumë djali mirë nga Kuksi robt e motrat. Me po ju fjemë çfarë djali është, është shtëpisë dashuroni direkt me. E, do bëj hunën. Ah, me ba. Do bëj miu botë pastaj. Do bëj fare. Ua, rrofsh për kapelo zemra. Që fus zemra ti. E ta mos më shput sy mund. Ej, mos më bë mu si jegër se për shtëpi e zeut, se shef të pipi. Përshëndes patriotja. Përshëndet patriotja. Që bon është më. E shef të Bllokoj, pipi. bllokoj, bllokoj, bllokoj rëpshimin. Pra. Po bllokoj aty me se Ma hapi çik. Ta hapi unë. Kush është anglezja? Ose ta hapi unë. Anglezja Ej, boll. Anglezja? Hape. Ah, respekt. Respekte. Hajde gëzuar, faleminderit, a kupton që keni Ja, ardhur. shpërblefshim, dasëm, Jo, po dasëm. zoti marr, shumë faleminderit që më keni respektu. Kemi risk. Na ka bo zoti risk. Yes. Oh. Ej, po pse e pi bravo pjeshke? Ose du Për pjesh. çfarë? Nga shku menja për pjesh. Mama, ndihmojnë ata mama. Por favore mama. Dove sei mama? Io ti vuoi nata mama. Po njëra, që je të bëj njëra. Dy pjesa më bo. Gjendja, Qa ro, the? a muzika, me muzika. Qa the? Ej, Muzika. E shef këtë pipin. Po, a shoh. E shef. Po, thife. E di vetë pas që bëj me këtë pipin. E shef këtë pipin. A e shef? Po e shoh dhe pa e shoh E si flas. shef vetë që të bëj pastaj. Mos kemi shumë llaf. A sa e mirë është për të e pa njënë këtu e njifte, tha sa e mirë që nga, sa sa e bukur. Qa, syze, ku di? Se, ej, pse thon gjithmonë njëri mundi. Gjithmonë një koment. E, sollën agenti ky hotel Orushi që është ky. Po, pjesë Jena të për qef. Jena për qef, sot çdo gjë të hangë me pi me falas. Me reklam. Jo me reklama, por na kanë robit tonë, një ashtu gjë një bim lidhje familjare. Ky është vllai musliman. Hadi. A brother? Pa. Sister. Së vëlla që. Që arab dhe shpisar, kur vinë të mira, vinë për herin. Djalin e Suadës, Suada është bushtë është. Po liri që kemi ato. A marë? A sheve, ma buni zoti rrisk edhe mu gjithë këtë theme. Ej, Me qenë në tavolinë me tonë. do të vras, po. Rri mirë. Gjithë follower gocën se dini vetë. Si e ke ti adresën? Se maj me. Bllokoj, zhbllokoj, si ishte? Puseta. Po ti ke adresën, ke TikTok, Se i ke pas goditur yllë është nga truri ki. Ke pas yllë ti? Cheers. Shirë. Shirë. Qa shirë? jo? Shirë. Shirë. I është djeg kaseta këty. Është djeg kaseta budallaj. Po, e kësaj dorë. Qa luan nesha, më? I dhe kam luan nesha. Luan Nesha. A pse luan nesha kështu flete? Kjo flet tamam nga veriu. Luan nesha flet kosovarëshe. Ndali qurët vdiqa. O ti hong kësha qyrë, thonë. Me hë qurët. Me ti thithi unë qyrë. Jola. Me ti... Se majtë kokën kështu të ndalje. Po dali për ti thithi unë. Pastaj. Po që anglezë, kush arru kajnë për anglezën. Shajde, blallajde. Ku ka si shqiptarë? Bosë ta nxorra sy me këtë. Gëzuar. I zuar shpejt. Qirë, kështu Po të qirë. shohim je të dalë TikTok. Po. S'ka gjorë, që ka. Do me dalë me fytyrë, po dhe. Jo, jo. Me dil me byth. Ti me bysot idioti. Sa ignorant që. Mu më thot, apo ty? Se më thot mu? Se është kjo si zhabë. O, merë për shpi qa femna, kjo qa pazamenti ka kjo shoku. Qa lloj ekuilibri. Qa lloj ekuilibri. Ah, vdiqa. Ej! Bo! Bo I s'do... përshëndesim gjithë që janë këtu ke lokali Oruçi. Respekte. Shkoni në emër tim i keni falë çdo gjë. Oh, ej! Na ka bo zoti risk. Ajo do të me po thot se ja ka bo zoti risk. A she çfarë tha ai? Isha ngec në fyt pra. A she çfarë tha? Ky ta ka bo zoti risk. Po un prap. Jo, mos i fol, mos i Un fol. prap, un prap e uli hunin, a kupton puth unë ty se femna është gjë e shenjtë, e do ta marrësh se sytë e ballit. S'ka si femna. Ta bo zoti risk, maj se sytë e ballit. A po rri mirë tash. Doli bëtha tha këtë jashtë patriote, a vashtë për të shqyri njerëz. Shqyri nanën. Ah, Si ishim me rëp shpije. Rëp të modë, mos më fusi ma kujtu se më vjen me kajt nanën motër. Si ishim, ma kupton. Të nejt mrena aty, dit për dit, futja me dore me kamë. Sot nga ka po zoti rris, të nejt të bëj qef, të bëj jetë. Ej! Rri me të qërova. Duam puthje, thot njënë. Puthën qera këtu në Puthje, po Big shkoj, Brother? po shkoj thot një vetë live të Po, po. Po. syrin, ma trego buzën, ma kafsho. I bukur çifti, po normal është. Ndole qurët. Veti pithithi. Zor Gabi. Ti do të doni doni letër duhet. Ik me çik letër. Po normal është shpirt, unë jam legeni jot. Allah, a ki Legeni jot jam. unë. Ciao. Shi, nuk e maj dot unë me kështu ulur se më dalin Shive. Ah. Rrafsh, faleminderit, të Zotit. Përshëndesim me këtë çun që ishte këtu, çun Florin. Hajde një të kjo lokale, zemra. O, Zoti më. Aha, rest ke marrë një se lesh është, ne është lesh. Lesh për qa leshi, lesh i veçantë. Që më një allu. Pa me po, rrini, rrini, ju bëni nazi femës. Respektoni një femën, o shok, se ta dije. Respekti. E ti je Ku janë Kuksion, janë dorë Kuksion, Kosovar, si së dorë që. I përshëndesim, respekti. Si që? Si që? Po fshi qurë të bëlla. Janë kësha qimë, rrës. Me hangë qurë. Nërë ka ma je, që qa tha që i se mora vesh. Qa gresa, ku ka shanse gresa me këtë show. Ne e ka bo zoti risk, ha? I që ku jam për të kënaqur po. Ah. Fala po të bëjmë. Fala paqi, për përshëndesim shokun e kësaj. Shokun e E kam patriot e këtë durë të sigurta. Po i ndodhi gjë di që i ka ndodhi, ja kam bon. Sa i cute që është. Hajde afro pak ma që këni, hajde se ngeli se dy të po të kërëmjet. Hajde, afro më se s'thanë kushte, nuk i të dalë me ftyrë. jo? Marë, bo, Afro, rri pak që afër mi. Rri afër mi, ishte. Avash, avash, i qitë nona, hullu telefonin, dika tjetër. Aj, më një. E kam rëp mirë këtë patriotin, për zotin e madh. E njoh, kam kohë që e njoh. Respekte. Si si ishte e kjo? Ta puthi patriotin, ngel hatri? Po the. Ha? Jo, jo. Ta puthi patriotin. Po the. Si më mos puthun, mos puthi Jo, jo, dhe mos e kam. puth ke faqe. Jo, jo, jo më s'ka lidhje. Nam nam, që të pa ty se të pa një i farë po të punë. Qa po bëjmë me këtu? Nëse po bëjmë porn. Bash të mona. Atë si sharë ti që gjynë se ta më të shi. Se gjynë më horror. Do bësh si princeshë e vogël. Firja do princeshë tratiment. A mirë ditë je, jo më jam me atje në Kuks, të ky Oruqi. I patriota, mos ke ftohtë, me si... Da gjujtë, i zhyve qik. Sa budalla që je. Ta puthi ja këtë ngel hati ty? Puka. Për zotin. Jo, jo, rri, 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 rri. Si putha dhe të më kap, që si më kap një pjakomë. Ora që thurë. Ua, se më të mor. Qa tha? Sa gjë suatës fytyrë. Kush ti? Sa më tre. Qa thotë nuk është për Ato jam e dhonë, thot njoni. A, do. Qa tha njëri nuk është për ty as ti, ju ka thënë se mora vesh. Po, Po është me unë mirë dita. Ah, sa si janë Po ta është thënë Mirdita. ata, por si e majnë vetën në punë. Ne më shumë dini çik bari lesh në përtojnë. Ti bloja. Ah, qa herë. A më si duket situata? Po vje për të gërrëmësi të jetë. S'po mbet. Kur të vish mirë ditë, thot. Kur ta bëj zotin më. Qa bon? Si, qa bon? Qa bon? Morë mirë. asë Morë mirë. asë gjove. E bën shumë kohë. Kush është ky? Qa bone, thot. Ç'është ky? Çun tezës. Mashallah. Ej, shoku që është shok, nuk thot pse bo kështu, dhe qa bone. Se në gjasme se tha, kjo s'ë gjoj. Jam lapist. Ami, Pritë se na e ngjesë bukuri e rrallë. Ti je njëran të parë. E mu fjetë, me gjashit e mu fjetë, e zoti familjen. Ua, po këtë, kur pash ditë live atë... Oriana. Ka, Jo, jo. Në marat nga puka. ka nga Arushen. O Arush, ku je më qifsha familjen. Respekte për ty që shkërdhefsha nerin e familjes. Të ka rob lokal. E disa, e hajde pak të them vesh. Ha, ta, ha, ta, ta them edhe unë. Ha, më them vesh. Jo s'desha me ngjuar. Arusha, ha? Që kishe thënë? Po s'janë gjithë bukur si unë. Tregoj çik sa i bukur jam nga Jo, jo, Pa, pa, i bukur shumë është ta shpif. E, ti Më ofendove. Mos e S'ka gjë. Kupton, rëndësi ka se unë jam i drejtë, i sinqert dhe njerëz më duan, nuk më duan për të bukur. Më duan se jam djalë i drejtë dhe i që bëj aktrime, gallata gjona. Po ty si dukem i shpif dukem? I shpif je. Ti më i Mac. Hajde. Ha? What of A jam i çik i bukur apo s'jam? Jam, ha? Po. Faleminderit. Hajde. Edhe ti je shumë i bukur. Mama. Ndihmoj nata, mama. Dove sei, mamma? Boll me man. Mac e firesh. Se le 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 le. Nuk të Le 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 të rrijem. Isa, janë të na hyrë këtë këto zënë. Kimit. Nga është si boll. Se nge, shishte ja që Fires, shiko ja që fires. O fire. E kisha mik jashtë shtetit, por vetëm për kësaj s'ka mik në numër. Se sa është më sigurt. Të me këtë. A ai që kështu e vërtet? Jo, si ja. nuk ishte kështu. Shih sa e bukur kjo, shih sa të bukur ka macën firja. Ha, rri. A jeni lidhje, jemi zjell. Shifeni sa të bukur ka macën Fierja. Kire të shkuj me, o. Ha. Kire të shkuj, shive Po nanës. pse të shoh jam Shifeni këtu? sa macën 30 bukur ka vetë, po. Fierja. Po shkruaj tash një herë, çfarë më Po bë? shku, shku, po mos të keni gjë me të se thej të rritën. S'kam gjë me të. Ah, sa të kesh me ato, më mirë të kesh me mua. Lese më ashtu. Pse është gati, pse bëhesh xheloze? Ore më ashtu floku, më prishe floku se i çfarë i rregullova. Ah, Respekti për gjithë pozitiva. Kape çik macën. Tu ke ruqi jemi. Shi sa të shko macja. Ma, ma qa. Macja. Ma e për mi këtë lë. Tifus mozës ishte. Në anglisht, nuk e jep. Çunat i përshëndesim çunat e Londrës se të na njek respekt. Përshëndesim, Përshëndesim, respekt, respekt. përshëndesim në çunat që punojnë me pika, kupton me numër telefoni, me gjona, mos i marrin lekë si qit mo, dhe gjunin e gift. Se rob zoti me dhënë ja kena vujt. Gjunin e dhuratë, po si keni shi mo. Çunat që punojnë me numra. A vllai, ç'a bone? Respekte. Ç'jena? Është Mira. të macën. Ishin të fërku masën në peshpisë e prisha. Masa të shko se më lëpini gishtin. jo. Po e pash, e pash, të rritë zoti. Që ka të më lëpi gishtin. Ju përshëndesim. Shif që Na ka pas zoti rres. Kur do vish më? Po sa Kjo e është, bukur është. këtë du fakt. Më ka fshoj. Moj është po këqime, shi si e po më hi. Po keni me mshin, unë më ju keni me mshin. Unë të shi të pas... Po ju keni me kimit një nga një. Që është kimja? se Të pas grusë. Që është kimja? Kimja, kimja, more, qyre, more, kimja. Sa kam po më në herë kimen që Shif që aty. bore, shif që I boj. që bre kimen. Veje këtu, ore, veje këtu. Rrëshket ajo. A, rëshket, po kjo... Po kjo me zirri këtu. Ejnë janë... Qyre be. Kimja, more, qyre, kimja. Qyre be, që të mace. Ku, kimja. Mac? Kjo është zemra ime, kjo këtu, po kjo është shpirti im. Putheni, putheni, thot What the njani. fuck? Putheni, na, puthte. Po, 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 Do futesh poshtë. po, po, po. I, oj, shif si e Pika bore. era mirë. Shif si e bore. Ai më desë fshin. Oh, O, zemra, i mos më hedhni mu. O jeta motrës. I që më se na ka po me qime, i bëdullaj. Nati. Më rëp shpiki për ta fshirë, kjo gjithë të qime. Ishe. Erë se kam lënë telefonin ka e kim. Robi lodhër jetë Më në rëp shpishi si më ka po. Hajde do i pastrosh. Kush i pastrash, do i heshësh ti? Do i pastrosh ti pastaj. Hajde. Shive me siqet mo. Po mua shumë ka po me qime. Ti ke për me qime. Ama, ku jeni o horra, o njerëz të mirë, o pozitiva. Na futi leshin gojë. Arush, ku jemi që kardhef shanerin e familjes. Që kardhef shagron se të kalon. Bo. Dhe me blarë, usha intri. Rëp të mboll kemi fshishit, a, që si më ka po? A hiqen me ujqit, Na a? qave kokën tash. E mos përmen, mos përmen për tjerë. A, mirë, fal. I kam dhënë llafi, më ka thonë qofse do të jetojmë bashk, kemi diçka bashk, mos shaj njëri. E pi vitimin ky. Bibi timi. Është me barë ky njëra. Kush e me barrën? Barrë je vetë, vëllaqe. Je ti. S'ngel me barrën. Ke ngel. Rezultatin do ta shikosh me kalimin e kohës. Mama, di moj nata mama. A pse e gjithu martu këta, ko martu kuzaku, që je nona, mos marto më unë. Që ka ma shumë nuse kuzaku se ti. Ti e gjithë e king, a kupton, ke format vetë, ke bo stërvitje. Ai ka modifikuar me kështu me shëringa, me operacione plastike. Ama bo, po leje. E kam me ç'ke? këtë patriotin me rëpë shpejt zi e kam. No me modhe që femna është. Rëpë bombastike. Të rëndësi trupin kur e shef rëpë të modra. King e kam. Kushe, po ju rëpë shpejt keni më ardhë mi pastru ju më apo të dyjat. Me më pastru nonën e modhe kimet. Qa thot kjo qa tha? E që kjo qa tha? Qa tha? Ku ka si angleze e mërë fare, thot kjo o si zëntor, sa zëntor. Kush e? Zetor unë. Anglezi është bo, ja bo brima si shpella riut. S'kalon shofer kamioni, shofer fugoni, punëtor komunal është pa fut në dhe. Po tallësh ti. Ka lezet shqiptar është ua, ka, atë kupton mishin e nxehtë. Direkt sa futet ka duke furra, tak shkrihesh direkt. Apo jo më. S'ka si shqiptarja. Se si patriot.